Miroslav Lajçak, ministri i punëve të jashtme dhe europiane të Republikës Slovake, një herë si kryetari i radhës e OSBE-s, po qëndron për një vizitë një ditore në Tiranë, nga ku i është bashkuar qëndrimeve të ndërkombëtarëve, duke dënuar dhunën gjatë protestave të opozitës. Dëshiroj të theksoj se institucionet e forta me një parlament efikas janë gurët themelor të demokracisë dhe janë të qëndësishëm për stabilitetin e shtetit ligjor. Për shkallëzimin e dhunës gjatë disa protestave të drejtuara nga opozita është bërë e mërzitshme. Trazirat nuk duhet të zvendësojnë angazhimin demokratik, përkundrazi ato heqin çdo shans për dialog dhe çdo shans për gjetur një terren të përbashkët. Miroslav Lajçak foli edhe për koston që Shqipëria do të paguajë si pasojë të tilla protestave me dhunë. Dua të them hapur se vazhdimi i protestave të dhunshme do të dëmtojë përpjekjet e Shqipërisë për reforma dhe padyshim, do të pengojë për realizimin e përparësive të brendshme dhe ndërkombëtare. Gancakaj, ministër në detyrë për Europën dhe punët e jashtme, dha këtë koment për protestën e opozitës gjatë ditës së diel. Kemi diskutuar edhe për rrethonat e brendshme në Shqipëri dhe për sjelljen e opozitës në veçanti. Dhuna opozitës është e papranueshme. Për imazhin që ka nevojë Shqipëria aktualisht ndërkombëtarisht, është e papranueshme dhe nuk i kontribon pozitivisht cilësisë së reformave që ka nevojë Shqipëria të ndërmerr në këtë fazë dhe po ashtu nuk i kontribon pozitivisht momentumit delikat për hapjen e negociatave.